unë besoj që jo besoj, jam i bindur që Zoti Gjikuria është një përfaqësues i denjë i Mariotëve, është një banues i lindur dhe banues i Dërmiut, një emigrant si pjesa më e madhe i Mariotëve dhe i gjithë shqiptarëve, ka bërë sukses në bizneset e veta në Amerikë, kthehet të kontribuojë pavarësisht se ai e ka kontributin të pandërprerë në gjithë këto vite për jetën civile dhe politike të Imarës dhe të Mariotëve. Kështu që besoj që do të jetë një çështje rikonfirmimi, shumica që i besoj Zotit Beleri për arsyet që kemi thënë të mos vjedhjes së pronës, të mos abuzimit me legëve dhe të ndershmërisë në administrimin e Imarës dhe të projektit të Imarës Europiane, do t'i besoj dhe Zotit Gjikuria si një vazhdimësi dhe jo vetëm, por dhe si një çuarje të një padrejtësie të madhe që u bë nga qeveria e Zotit Rama kundrejt sovranitetit të popullit të Imarës. Zoti Logu, kështu që përpasoj, besoj që në 5 gusht do të kemi një kryetar të ri bashkie që do të ketë emrin Petro Gjikuria. Petro Gjikuria, një emër surpriz, ndërkohë që ishte diskutuar një tjetër Petro për ditë me radhë. Djali i Zotit Fredi Beleri, kështu që jo, me 50% gabuam. Unë në parim nuk është se kam gjë me familjen Beleri, po të më dukej pak absurde që të kandidon dhe i biri i Zotit Beleri, sepse dhe ishte një ofendim dhe për zonën që nuk ka më djemë, apo vajza e zonë që kandidatuar të dalin vëllëm nga një familje. Dhe përveç saj, saj përket Zotit Gjikuria, kam përshtypjen që do ketë qenë vullnet i vetë partijës Omonia, sepse ne dje patëm një reagim nga kryetarja demokratike. Prandaj tash përfaqësues i PPDN-s. Me sa duket ja kanë lënë në dorë PPDN-s kandidatin e ardhshëm. Reagimi i zonjës nuk më duk shumë politik, me thënë drejtën, sepse kryetari Degës në vetvete është një politikan, masë lokal, jo në përmasat e deputetit, apo të antarëve të kryesisë në qëndër, por gjithsi ka formatin e një politikani dhe të bësh një deklarat tjilë që e mësova emrin nga mediat, përveç se të rëgoj farë papjekurie, shpresoj mos të reflektoj dhe në fushatën zgjedhore. Mund të jetë kjo një mënyrë për të distancuar edhe nga fushata, duke qënë se ka një mos dakordësi për emrin e kandidatit? Fjori, ka diqka. Në 14 maj u zhvilluan zgjedhjet lokale. Nga këto, nga 61 bashkinë në total, opozita, koalicionin bashkë fitojnë, fitoj vetëm 6 në total. I që i marën, sepse ka të kontekstin zonal midhe me etnin e tjerë me radhë. Pra, nuk është se mundja faturojmë si fitore Zotit Berisha, apo Zotit Meta, apo koalicionin, sepse ka të kontekstin mi cilin organizohet fushata, e më pas si u shtjellua më pas marrja mandatit nga Zoti Beleri. Kështu që në këtë kontekst dhe sot kam përshtypjen që partia demokratike, tashmë kjo zyrtare, nuk është se do ndikoj direkt. Mund më kundërshtoj Zoti Suli. Çfarë ka ndodhur? Se ne po e diskutojmë me Zotin Logu, po Zoti Suli e di se çfarë ka ndodhur realisht. Çfarë ka ndodhur me Partinë Demokratike të Imarës? Nuk ka ndodhur, absolutisht që nuk ka ndodhur asnjë gjë me fushatën, me Partinë Demokratike të Imarës, po para se të them opinionin tim, më lejoni që të them që Zoti Gjikuria është zgjedhur si rezultati i bisedimeve dhe i marjes së vendimit midis Zotit Berisha, Zotit Meta dhe Zotit Dule. Në tavolin ka qenë më tepër se sa një emër dhe ka arritur në emrin e Zotit Gjikuria pas sondazheve shumë serioze të brendshme të partisë, mbi kriteret mbi të cilat ne kemi folur, që të mos jetë abuzues me pronat, mos ketë vjedhur asnjë lekë të shqiptarëve dhe të Imariotëve, dhe sigurisht të jetë përfaqësues i denjë i zonës. Çka do të thotë që unë realisht nuk e di çka ka ndodhur me opinionin e zonjës Dhimojani. Ata janë parti tjetër, kanë diskutimet e tyre, kanë institucionet e tyre të brendshme, po mua më intereson që edhe zonja Dhimojani në statusin e vetë, tha që sigurisht ato mbështesim kandidatin, jemi në fushat,
dhe unë e konfirmoj vullnetin e zonjës Dimojani dhe të Partisë Lirisë, sepse shikoj njerëzit e strukturave që janë në pushtet, që janë të përfshirë, sepse janë të bindur që në datën 5 gusht ne do të kemi një kryetar bashkie që do të quhet Petro Gjikuria. Kështu thonë edhe... Nuk ka asnjë përçarje... Edhe në mbështetësit e Partisë Socialiste do të kemi një kryetar bashkie që quhet Vangjel Tavo. Kështu që... Po, në dalim nga ata, neve e kishim një kryetar bashkie që na e rëmbyen, shpresoj mos të ndodhi në gjithë në rëmbyen dhe Zoti Gjikuria, të përsërit e cikli, Zoti Gjikuria, Omonia, PPD-Njëshi, Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë janë fituese, janë një makineri që dërmon gurë në Imar, kështu që janë aleancë me Imariotët e ndershëm, me Imariotët e djersës dhe të punës, dhe do vazhdojnë gjatë ta qeverisin dhe ta mirë administrojnë qytetin e Imarës. Pesart. Unë doja të shtoja dhe diçka, Fiori, duke parë nxitimin e institucioneve që merren me organizimin, fillimisht me caktimin e datës së zgjedhjeve, me organizimin e zgjedhjeve, atë xhirën e famshme të shkresave për 2 orë mes 3 institucioneve dhe mos dhënjes hapësirës për mundësisë për të bërë, për të ushtruar ankim ndaj vendimit të komisionerit, kam përshtypjen që këto zgjedhje mundet dhe të shpallen të pavlefshme. Nuk e di nxitimin e kësaj majorance, sepse ne kemi praktika, ne kemi bashkinë Shkodër, që ne jemi pothuajse 4 vite, pothuajse 1 mandat pa kryetar bashkie, kemi 6 bashkitë, kujtoj këtu zgjedhjet e pjesme vendore të 6 marsit, pra praktikisht ne kishim 6 bashki pa kryetar bashkie dhe për këtë majorantë për kërse ishte dhe një shqetësimi malë. Sot në zitohet të keni një 5 gusht fushat zgjedhore në kulmin e sezonit turistik e për më tepër në një fazë, në një procedurë ankimore, mos gaboj Zoti Beleri ka ushtruar një ankim në gjykatë administrative duke goditur dekretin presidentit, do vazhdojmë ankimimet në kas dhe në kolegjë zgjedhor, mundet të goditë dhe në gjykatë kushtetuse, pra kemi diku 2-3 apo 4 procese gjyqësore të cilat në vlerësimin tim si jurist mundet të shpallin të pavlefshme zgjedhjet e 5 gushtit. Gjithsesi, diçka një gjë është e sigurt, Zoti Gjikuria sërish, një si Zoti Beleri do jetë në përgjim, në survejim, se do të tentojnë sërish të parazdefsojnë kandidatin e opozitës me kandidatin e vetë që edhe këta blenë vota si që blenë ne. Mund të rezultoj që të shpallen të pavlefshme zgjedhjet e 5 gushtit, si që tha Besarti, Zoti Suli? Në një shtet normal me kushtetut, me legislacion dhe me njerës të kthjellët ligjërisht, si që janë gjyqtarët, Zoti Celibashi, sekretari Zoti Drama, presidenti Bajram Begaj, sigurisht që nuk duhet ishim në këtë situatë, nuk duhet ishim në këtë grisje tashmë të kushtetutës, për mos përdor në i termo ofendues, po kushtetut është dokumenti më i rëndësishëm një vendi, dhe nuk duhet ishim në këtë deregje, degradimi dhe në përkëmbje të vullnetit dhe të sovranitetit të një pjesë të popullit shqiptarë. Qka do të thotë që normalisht është ashtu si qëta Zoti Logu me logikën e një juristi që nuk duhet këtë zgjedhje, që duhet respektojnë afatet kushtetuese, që Imara dhe gjithë Shqipëria duhet të vinë në shinat e shtetit ligjor dhe të shtetit të së drejtës. Kjo është ajo që kemi thënë nga dita e parë. Nuk dim si funksionon logika apo kushtetuta e Zoti Drama. Jemi pre ose jemi duke jetuar në demokraci dhe në opozitë. Ne kemi vetëm fjallën dhe letra shkresore dhe ankimimet në gjukatë. Sigurisht që presin që gjukatat i thrasi logikës dhe të anulloj një ore më për para zgjedhjet, po ndërkohë ne do t'i vazhdojmë paralelisht të gjitha, si dhe rrugën politike, si dhe rrugën juridike. Në lidhje me përgjimin e Zotit Gjikuria, jemi të kënaqur që na përgjojnë, do t'i gjojnë vetëm si zihemi me gratë, se i blem domate qik të buta, si blem forta, ose si zihemi me në një se zna përqeo ku ngrëm drek, të kënaqen, të përgjojnë, të vinë edhe këtu, bile do t'i dhe mirë presim të apim dyrët e shpive, që mos të lodhe në një hije u liri, si që jam dhe unë, apo në i cep djeli, si që bënë erën e parë, fukësa, rilindas, spion, le të ketë sa të dojnë, ne prap do fitojnë, prap do t'i mundim,
me duar në xhepa, pa asnjë lek, me zero prova, e kanë të humbur betejën me Imariotët. Gjithsesi, dhe rezultati i fitores së zotit Beleri i ngushtë ishte. Nuk mund të themi... Ishte i ngushtë se ata vetëm ushtri nuk solën. Rëmbyen kandidatin, solën 200 veta policë operacional. Vetëm ushtri nuk solën. Tani presim të na pushtojnë dhe nga deti me rojën bregdetare dhe të shikojmë, do fitojmë prapa po jo. Po, të jeni të sigur që këtë radhë nuk do jetë kaq i ngushtë, edhe populli i Marës do t'i përgjigjet me të njëjtën monedhë siç zun para ca vitesh ato 1 milion, mos ta them unë. Është po. Po. Kam një pyetje. Po bes. Që njëni kandidatin dhe folët me superlativa, a ka lidhje nisur nga mbiemri? A ka lidhje me atë ndërtuesin e zonës së jugut pranë Edi Ramës, që është denoncuar shpeshherë si zaptues tokash dhe Bes, të falenderoj për pyetjen se bëre mirë dhe unë duhet ta sqaroja sepse ka qarkulluar ky ekuivoku që mund të ketë lidhje me oligarkun Gjikuria. Janë sigurisht që Gjikuria është një mbiemër i madh dhe i respektuar dhe një fis i madh në dhërmi. Janë dy deg krejt të ndryshme dhe po që se mund të kenë një lidhje shumë të largët, nuk kanë lidhje me veset, me asnjë gjë. Çka do të thotë është larg lidhjes së pronave, është larg abuzimit me tenderat dhe është në aleancë me Imariotët. Gjithsesi, do doja të dija, Petro Beleri, djali Fredi Belerit, është pjesë aktive e fushatës? Prapë e mbytë të të atë, është qytetar i privat, nuk keni pse të merë një më me atë burin. Jo, është pyetje. Sigurisht që si shumica e popullit i Marës është pjesë jo e fushatës, është pjesë e shtabit të kryetarit të ri të bashkisë i Marës. Besi, po, e parashikon edhe ti një rezultat si ai që parashikon zoti Suli? Po, jo, faktikisht, teorikisht, por dhe praktikisht, kur ka zgjedhje të parakohshme vendore, përgjithsisht vota orientohet nga pushteti qendror. Por unë e përsëris sërish që Himara ka atë kontekstin e vetë ndryshe nga bashkia Kukës, që humbi me 1000 ca vota, apo bashkia Rrogozhin e tjerë me radhë, Himara do jap leksione demokracie, kam përshtypjen, se sot kemi dhe një kontekst tjetër politik në lidhje me kampin opozitar. Pra nuk është ajo kakofonia i qërin timi, sekretari përgjithshëm thotë se do nxjerrim kandidat, kryetarin dhe tyrë thoshte do nxjerrim kandidat. Pra ishte një kaos që vinte nga zyrat qendrore të PD-s dhe zëroi në gjithë Republikën. Sot pak a shumë kemi disa ura më të qeta në kampin opozitar dhe njerëzit kanë përshtypjen do jenë më të orientuar drejt alternativave, asaj opozitare apo një zgjatimi të Edi Ramës, që për gjithë vërtetës kandidatura, them si kandidatur, jo si emër. Dhe zoti Tavo është shkon për shtatë me atë traditën 78 vjeçare të Partisë Socialiste që ulën ngre figura, kur i duan i nxjerr tradhtar, kur i duan sërish i nxjerr heronj. Zoti Tavo është modeli i atij politikan i cili shkon dhe bashkëpunon me atë që ka denoncuar për vjedhje votash. Dhe në vlerësimin tim ky është një dizavantazh i madh, pa çka se si emër zoti Tavo mund gëzoj integritet, por në planin makro, le të themi, politik, kalimet e zotit Tavo pranë kësaj majorance në kushtet kur është denoncuar kjo majorancë për vjedhje blerje votash, kujtëm dhe episodet që u bllokuan në emigrantët në kufi në Gjirokastër duke pretenduar ato mekanizmat ligjorë të pandemisë, kam përshtypjen që e sjell si dizavantazh ndaj Partisë Socialiste. Zoti Suli, do doja të kaloja tek zoti Beleri, do t'i duhet të betohet më datë 15 korrik si deputet në Parlamentin Europian, ka bërë një kërkesë pranë drejtorisë së burgjeve për që të merren masa të shkoj të betohet. Ka patur një përgjigje që kërkesa e tij po shihet edhe po trajtohet me përparësi, do të betohet Fredi Beleri?
Fredi Beleri është betuar sepse mandatin e ka konfirmuar gjykata e lartë e Athinës. Nuk është se ka proces betimi që e pengon për të marrë mandatin. Zoti Beleri është me mandatin e eurodeputetit. E vetmja gjë që mund t'i ndodhi zotit Beleri është për asa kohë ai nuk do të shkojë, nuk do ta lejojnë të shkojë, që unë shpresoj që mos të ndodhi kjo. Njerëzit i thrasin arsyes. Ai nuk do të vetëm thjesht nuk do të paguhet, se s'mund të abuzohet me taksa pagusit europian siç bëjmë ne këtu. Unë kam besim të plot që ai do ta marrë lejen sepse ata mbaruan me qëllimin që kishin, e morën mandatin e kryetarit të bashkisë dhe nuk kam më rëndësi për pushtetin e zotit Rama, do betohet apo s'do betohet Fredi Beleri. Kështu që besoj që kjo. Pra ju mendoni që shteti shqiptar do ja garantojë udhimin edhe shoqërimin, se besoj duhet të merren masa, ka një protokoll edhe për këtë. Nuk e di si funksionon procedura, po zoti Beleri ka kryer 2/3 e dënimit, edhe normalisht me legjislacionin në fuqi ka leje dhe ka të drejtë të kërkojë 5 ditë leje në muaj, kështu që nuk ka asnjë logjik normale dhe të shëndosh prej njeriu normal që mos t'ia japin leje. Pastaj gjithë të tjerat janë gjëra që ndodhin, po nuk janë në logjikën e njeriu normal dhe unë s'mund t'ia përgjigje. Zoti Beleri, jeni të qetë, do jetë 5 vjet eurodeputet. Dhe i thatë që nuk do të paguhet për aq kohë sa është duke vuajtur dënimin në Shqipëri, pra nuk do të paguhet nga Parlamenti Evropian? Po zvatjen punë sa e për njëri rogu. Po, pa tjetër. Parlamenti Evropian janë të shëndosh mëndërish, nuk janë të shmëndur si këta tanët. Besi një opinion në lidhje me betimin e zotit Beleri, duke qënë se patëm një dalje të zotit Beleri nga ambjentet e izolimit, ditën në kur mori pjesë në mbledhjen e KQZ-s. Se ka dy momente. Në lidhje me dhënien e lejes nga autoritetet, nga institucionet e vuajtjes së dënimit, ku për hiç vërtetës shënuan dy praktika të ndryshme dhe që bien në kundërshtim me veten. Mundësisht ky është edhe një absurditet, kur i kërkohej që të shkonte të bënte betimin, nuk u lejua, dhe u lejua të shkonte në KQZ për t'ju hequr një mandat që nuk ju dha. E tua brenda 2 orës, jo ju lejua. Bro? E tua brenda 2 orës kur ishte për t'i hequr mandatin. Kur ishte për ta marrë, kaloi 12 shkallë gjykate. Ju hoq një mandat që nuk ju dha. Mundësia ta merrte. Do të thënë absurditete. Jo, më tepër, më tepër ja hoqi njëri që s'mund t'ia ishte. Dhe çfarë është më rëndësishme në lidhje me mandatin e eurodeputetit, pa diskutim ai nuk do paguhet sepse nuk deputizon në seancat plenare, por mos doj ekziston mundësia dhe lidhjes në videokonferencë. Dhe përveç sa, që se është e vërtet ajo që thotë zoti Sulli që e ka kryer 2/3 e dënimit, procedurës penale i jep të drejtën që të ushtrojë kërkesën për lirim me kusht. Bazuar në emrin në 59 të këtij kodi, pra kur e ke përmbushur 2/3 e dënimit, mund ta pjesën e mbetur mund ta shkryesh me nëpërmjet shëndimit provës, shëndimit shtëpisë, pra janë këto dënime të tjera alternative. Kam përshtypjen që për zotin Beleri po duket pak dritë në fund të tunelit, pa çka se ka lënë një periudhë shumë të tepër dhe ju bësh një mundësi që të jetë i zgjedhur vendor në shtetin shqiptar. Zoti Logu, zoti Suli, ju falenderoj shumë për gjitha opinionet që ndatë me ne. Fundjavë sa më të këndshme. Fiori, falenderoj, fundjavë të mbarë dhe ty. Kalojmë në publicitet.